Ah, special unë rema për shëndes edhe kompanine Qaushit. Qaush zega special, zoti i rujt. Ajde Vani, do të ftoj kolegu tim Vanin, Van Gjuzin. Edhe njerë Enri Kalaja për shëndes vëzit e vetë, Lakun dhe Enë Merkjan. Special. Van Gjuzin e pres në skenë. Falim dhe. Asotin se sali për shëndes zive. Bëjmë nja dy shtruarë, pastaj me radhë. Oh, si qove rojosa, amon, amon. Oh, priti rojone. Bojnë po si Hadi kimi? Oh, my genie, amor, amor, Ja ma kim ne qëno, u se në si pëllon. O
osma firakine, si të buzu lumu. Sat skoj ne vinë, a
se ta pishi oi bukurine. Hai David, hai David. Opa, hai. Opa, opa, mai sa radio te. Opa, opa, la vino toneta. E vai mettere più un anno, tu vai mettere più un anno, poi sarà, e vai tenere vino, o tu se ti amici, o ti vuoi buccolino, hai te vuoi sarà. E cosa ti amici, Hey! Hey!
si boca quie es más capaz que tiño ni que me sigue es más capaz que tiño ni que me sigue rimali más fini fanana chimeli rimali más tati fanana sahati rimali mali mali más fini fanana chimeli rimali más tati Andrej Svecjal Alejandro Sula, më falni, Albert Sula, ju përshëndet gjithë në një pjesë orkestrale. Një makinë Lancia ka bllokuar rrugën jashtë. Lancia. Sjarr Albert Sula.